Eurokomisari për zgjerim, Oliver Varhej, e ka bërë sërish të qartë se nuk do të ndryshoj korniza negociuese për antarësimin e vendit në bashkimin evropian. Ai në një deklarat për agjencin bulgare BGNS, tha se kriterieve për antarësimin e Macedonisë së Veriut në bashkimin evropian janë shumë të qarta. Ai pret që qeveria e re të vazhdoj me përmbushjen e obligimeve për antarësim. I think that the criteria is very clear since 2022. Kriteret janë shumë të qarta nga viti 2022, kur u miratua korniza për negocim. Ato duhet të përmbushen dhe në këtë aspekt nuk pres ndonjë ndryshim. Nuk mendoj se vendet antare do të duan të revidojnë ndonjë nga kushtet. Është e qartë se ato duhet të përmbushen. Shpresoj se më një herë pas zgjedhjeve qeveria e re në Maqedoninë e Veriut do të ndërmarrë këtë çështje dhe do të vazhdojmë me përmbushjen e kriteret. Deklarata e Varhejt vjen pas paralajmërimeve parazgjedhore të VMRO DPMNE-s, nëse vinë në pushtet do të pranojnë futjen e bulgarëve në kushtetutën maqedonase, por pas antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian. Kujtojmë se ndryshimet kushtetuese me të cilin parashihen futja e bulgarëve dhe minoriteteve të tjera në kushtetutë është kusht që vendi i hap kapitujt për negociata. Propozimi për ndryshimet kushtetute kanë hyrë në procedurë parlamentare në gusht të vitit të kaluar, megjithëse nuk është realizuar votimi, për shkak se shumica nuk i kishte votat e nevojshme.